Të mbjellat me grumër prej vitesh janë në konkurrencë të hapur me lulkuqën. Situata mbetet e njëjtë, pasi në çdo parcelë të mbjellë me grur shikon pranë të madhe të kësaj bime parazitë të grurit, e cila pengon që rendimenti i prodhimit të jetë i lartë. Prania lulkuqës vjet re në të gjitha parcelat e mbjella me grur në luginën e Matit. Specialistët e bujqësisë thonë se shfaqja e lulkuqës në të mbjellat me grur është një fenomen i hershëm, por dikur ai luftoi me herbicide ose ju bëj analizë farave para se ato të mbjelleshin. Sipas specialistëve, fermerët mund ta luftojnë lulkuqen me herbicide kur gruri është i vogël. Efektet e pranisë së lulkuqës në grur tashmë dihen, ulje rendimentit të prodhimit për shkak se ajo merr ushqimin e bimës së grurit dhe pengon rrezet e diellit. Prej vitesh në të mbjellat me grur në luginën e Matit, por jo vetëm, ka një prani të shtuar të lulkuqes, veç luftimit të saj me herbicide, specialistët këshillojnë edhe ndërrimin e vendit të kultivimit të grurit.